Kemi që në 7:10 që presim për të marrë intervistë të Olsi Bylykun, a thua se është Celine Dion apo Brad Pitt, po gjithsesi e vërteta Olsi është krejt ndryshe. Unë po i bija pak lapsin. Ka po qefin, në fund drejtën. Ne kemi sa orë bie? Në orën 7. Në orën 7 duke prit Olsi Bylykun. Ti nga intervista fundit që kemi bashkë, pse ke filluar duke folë si këto të radios? Pra kemi pritur Olsin për deri në orën 4:30. Pra pa filluar. Po dëgjoj, disi është vërtet, unë po i bija pak lapse. Emisionin e kam 50 minuta, puntata. Dhe pjesa e parë duhet të jetë diku tek 24-25, na ka thënë drejtoret. E thash, mora inën, marr dhe Olsin në mush gjithë. E kam të kryme. E vësi e njerë, se t'kam vje dhe profesionet e parë, do më thënë ti, del thua, kam punuar kamarierë, tani fillon Ina, pun kamarierë, qa bëhet shu, si u bët bashkë? Se kënjëtën pytja bëra dhe Inës, po ha? Po ha, qa tha Ina, mos dalim renca. Isha tek emisioni Olsit, tha, më pyti ku i gjen lekët dhe erda ti tregoj Olsit ku i gjen lekët. Ua, qa përgjigje pas ka dhonë, mos me ta mërë menja, gëzuar vla. Shiko tani. Si fillimi i erën të falenderoj që ka ardhur me stafin këtu, me Xhulion, Erionis, të dy i kam mishën. Rezin, e njofta të shi, s'ka gjë. Por, unë nuk du ta nisi herë me këtë punën e biznesit tonë që kemi hapë, këtë beach barin që kemi hapë, po du t'i them vetëm i gjora newsit, që ky djali po ju mban orën mo. E kam seriozisht, ç'a bë ky molla? Ha? E, për zotin, hap orën mas dite, del ky. Havorën në verë, del ky. Havorën ke sporti, del ky. Kena frik krevata, mas. Pas sa intervise, roga ime... Përtheu, ora. Trefi shohet. Faleminderit. Ne... Nuk e kam dhënë asnjë lek për këtë. Sigurisht, jo, për zotin, këtë e thash nga vetja ime. U bashkum nga intervista që bëra unë me Inën tek emisioni im Rob with Olsi, një nga emisionet më të ndjekur. Emisioni më i ndjekur online, në cilë transmetohet në YouTube. Sigurisht, është një nga emisionet më të ndjekur në historinë e online-it. Dhe Rob with Olsi, këtë ndërtem komplet. Dhe aty ishte një nga do më thënë një nga gjërat që mu më gjiti shumë Ina, edhe të thënë vërtetën Ina ka qenë ajo që ma propozoj si gjë pjesën e beach barit. Me thënë të drejtën doja ta sfidoja veten në këtë lloj gjëje nga ana biznesit. Sigurisht që unë kam një biznes që po prap është në fushën time, që është Rob with Olsi, që është komplet investim personal, por në këtë lloj fushë nuk e kisha provu veten. Pjesë të stafit ne kemi si pjesë të familjes tonë, por ne jemi të përfshirë totalisht të kjo gjëja. Dhe Inën qofse e pe, madje regjistrimet janë, Ina ka qenë kamariere sot kështu. Nja, si bje, turni... E, kap dhe i treti. Dhe ka qenë gjithë kohës shërbim sot, duke njësë nga motra e Kejdës i ishte në banak, dhe Egli, partnerja ime, ka qenë duke la gotat sot nja 3 orë aty o vlarë, do me dhonë, ngela vetëm, a ka në njeri më shirë për mu, a me ndonë kush për mua. Dhe kjo do të thotë që ne jemi përfshi totalisht all-in me këtë beach bar. Në është ashtë diçka, sigurisht jugu ka shumë investime të mira, ka super resorte, ka super, por këtu unë e shof që një nga fuqit më të mëdha që është që të gjithë njerëzit, duke nisë që nga stafi, duke nisë që nga ne që jemi... Po them pranar, se mu së pëlqe fare kjo fjala pranari. Po, kjo është pranar, kjo që po vjesh pranari. Dhe ne jemi përfshirë totalisht me gjithë fuqit tona, duke nisë nga familjarët tanë, gjithë që kanë qenë ndihmues. Nuk duhet të heq as motrën time, sigurisht që është marrë edhe me pjesën e financës, duke nisë nga familja ime, që sigurisht është gjithmonë ajo që më suporton në çdo lloj sipërmarrje që unë marr. Dhe kjo mendoj që është shkaku që sot ishte plot me Angela për isterit. Sigurisht dhe Angela që është parë edhe nga pame, dhe më thënë. Na vjen mirë në fakt, kur personazhet njëri shojmë përtej atyre që shojmë her pas herën ekran, përtej këngëve, klipeve, fotove. Tani, këngë të re këtë sezon të bësh? Për zotin ka marrë kohën. Dhe ja, ke kaluar nusës. Sigurisht, nusëja, sa pa nxorri adios, edhe ka qenë një super këngë që unë vetë personalisht e kam pëlqyer dhe sigurisht ka pas dhe impaktin e publikut, ndërsa kënga që kam bërë gati u bë 8 muaj që e kam gati, që ta dish, që ka e re fare. Që e re fare më tash. E re fare, s'ka 8 muaj që është bë. 8 muaj më. Dhe jemi duke menduar që të xherojmë diçka këtu. Mund zbuloj vetëm diçka që pjesë e klipit do të jetë Ina Kolçaku. Dhe do jetë një klip që edhe 100 vlla. Çfarë bëm? Vazhdon puna aty ku ke qenë? Apo kem ndryshuar? Dhe do jetë Ina Kolçaku pjesë e klipit. Është një këngë që unë kam bashkëpunim me producentin tim. Nuk është se do dalin klip për arsye që ai merret vetëm me prodhime muzikore dhe nuk ka qef që të reklamohet si imazh. Po kam përshtypjen që do jetë një nga këngët më të bukura që unë kam që kam bërë sezoneve të verës. Që imagjino ama është 9.disa milion. Okej. Sa ta morëm ja 8.000 euro. Pije fala sa dha i ram qylit. Si? Ina, ajo unë jo. Nuk keni pagujt ju sot? A stafi, e? S'keni pagujt ju? Qa fletër? Para më doli minus kë kam jeri kur dërzoj gjyra në. O, sot i ma qa bëtë. Ina ka fajnë, për gjithsesi ne Giulio do e mbajmë rek deri në moment që do hipi makin. Shiko, që ta dish, Ina... Do më thënë, unë njife më shumë si ai qerasjeve. Edhe e çuditshme si sot ju paska qerasina. Se ne zihemi gjithmonë për faktin që unë me qerasit jam kështu. Ti e dash e lëshon lekun, ndërsa Ina është britësjap që është më shumë pak shpirt biznesi, kështu që menaxhon pak më mirë. Gjithsesi, lajme ekskluzive na dhe disa klikime në YouTube do na japë, kështu që më shumë se ekspulsi 100%. Ekspulsi, se ka fiksim kur ja ngatro. Ky më ngatrove ekspulsin. Ta mor drejt. Unë të falenderoj shumë që ishe në ora verore prezente edhe këtë vit në fakt. Je një prej djemve më të mirë, më talentuar të Shqipërisë. Jo kështu showbizit, se shumë bajat ka djemve më mirë showbizit. Kështu që... Do t'japi 6.000 leksh. Ma ke bu për borç! Jo, po ma ke bu për borç, tash! Po pse, unë po të qeras me 50 euro verë. 120 euro, falës. 50 euro e marim ne. Kështu që falenderoj një herë dhe sezon. Më fal, se unë ndoshta e nisa me gjën që duhet ta kisha mbyllur, por seriozisht që e kam me vërtet që ti e duke mbajtur orën tani. Sigurisht dhe mikja ime Rozalati. S'dua ta isha Roza është. Përshëndes Rozën me qira llafi. Nëse ka një gjë që të prit montazh është se bëj shaka. Sinqerisht, kështu që përshëndesim Rozën, duam shumë. Dhe edhe unë të uroj shumë suksese ty dhe madje kam menduar që tek emisioni tjetër do të ftoj prapë dhe herë tjetër. Po do vi, edhe pse kam thënë që nuk dalëm më në intervista do vi, kështu që jemi rregull. Ishim me Super Olsi Bylykun, ora verore vazhdon.